Mirëmëngjesi edhe një herë për të gjithë ju që na jeni bashkuar që në fillim të programit ose jeni bashkuar tani, që në sikar, në fishmë është që të qëndroni me ne, të gatuani me ne dhe të kaloni mirë me ne. Ne jemi këtu si çdo ditë tjetër nga ana e premtes, nga ora 8:45 minuta deri në orën 11, nëse nuk do ndonjë gjë, për t'ju sjell gjithçka çfarë ne përgatisim dhe kemi startuar me recetat. Tani, përpara se t'ju tregojmë recetën e dytë, unë do doja të risidhja në vëmendje edhe një herë recetën e parë për gjithë ata që mbase na janë bashkuar në këto momente. Nëse na jeni bashkuar në këto momente, ne kemi gatuar një recetë ricikluese, një recetë për mëngjes, duke përdorur 4 deri në 5, më saktë deri në 6 feta bukë, mund ta bëni edhe 4 deri në 5 ose 6 deri në 7, varet nga madhësia e tavës që keni. Gjithashtu, për të realizuar këtë recetë, kemi përdorur 400 ml qumësh, kemi përdorur 100 g pancet, 4 qep të njoma, 1 lug gjelle me gjalp, 4 kokra vezë të plota, 300 g proshut dhe kryp e piper të zi. Këto kanë qenë përbërësi që ne kemi përgatitur, kemi përdorur për përgatitur recetën e cila është vendosur tashmë në furrë. Deri në fund të kësaj pjesë të programit, ju siguroj që do jetë gati dhe do ta servini dhe do ta shikoni se sa e bukur është dhe sa e thjeshtë për të realizuar. Ndërkohë, zonja Vjoca ka startuar me recetën e dytë. Po, atëherë siç e shikoni, qepa pothuajse është bërë transparente, pra i kemi dhënë kohën e durë që ajo të zbutet. Do të hedhim këtu tani në yndyrën e qepës, do të hedhim disa gjethe nanexhik dhe pak kopër. Kopra me bizelet shkon shumë. Po, shumë e drejtë. Dhe tani i kaurdisim. Po edhe nanexhikun do japi një shije shumë interesante. Jo duke e tepruar, po prandaj i kemi dhënë dhe numrin e gjetheve aty, jo duke e tepruar gjithmonë. Me që jemi tek numri i gjetheve, japim edhe njëherë grafikën. Pa. Ne e dham në pjesën e parë sa për ta kujtuar. Varet nga dhe nga madhësia e gjetheve. Po flas për një nanexhik normal, si puna e për një gjethe të tillë normale. Pra, për një gjethe të tillë, po mjaftoshin 6 gjethe, 2 do t'i heqim më një. Po. Tjetër gjë çfarë nxjerr, unë nxjerr me bollik që sigurisht, që duken edhe bukur, që të kemi bollë. Sigurisht. Tani, për të realizuar recetën e dytë, një sup bizelesh me gjoks pule, do duhet të keni një gjoks pule afërsisht 250 g. Duhet një qep, një tuf erzash, 60 g gjalp, 500 g bizele, 750 ml lëng pule, 7 gjethe nanexhik, 120 ml ajk qumshti ose pana, një majluge me sheqer, kryp dhe piper. Unë nuk do të përdor 60 gram, sepse unë nga që hedhe dhe vajnë pak, po thuj se 30 gram shkon në mënyrën time për gjallë. A kuptoj. Pjesën tjetër e kam vaj ulliri. Vaj ulliri. Tani këtu, ka që sa të shpërthej pak aroma, po, ka jo ngro, do të vendosim, mishin. Mishin e pulës, të cilin e kemi marinuar me vaj ulliri, kryp dhe piper. Do t'i japim edhe një valë pastaj, mishit pulës. Pra ishte një filet, po unë e preva horizontalisht në dy pjesë që të piqet pak mirë. Okay. Tani këtu do të hedh bizelet. Bizelet e frigoriferit janë pak të buta, do më të buta. Kanë kaluar një proces të vogël. Gatimi. Gatimi, kështu që edhe këtu duhet pak më pak kohë se 10 minutë. Në basi i trazoj së bashku, do të hedh tani lëngun e pulës. Pulës. Sa të mbuloj. Këtu pra kisha fix 750 ml. Për këtë punën e gramaturës, te këti nuk dyshon më askush. Se je këshu Gjerman. Ashtu, a? Ashtu, a? Okej. Si duha t'japim një klip? Po, japim, ja. Unë vetëm do provoj që përshije, ke kripa. Shumë mirë, është, a? Kripa është shumë mirë. Se duha t'ndalem, kemi dy produkte të cilat unë duha t'ndalem sot pak. Po. T'japim disa këshilla. Ndalem i fillimisht tek bizelja. Bizelja që është edhe elementi kryesor në recetën e tanishme që ne po bëjmë në këto momente. Është një produkt fantastik,
i pasur shumë me klorofil, megjithatë, detajet i jep klipit të cilin ne kemi përgatitur për t'i dhënë edhe le ta quajmë një informacion të përgjithshëm gjithë atyre që e përdorin ose që janë skeptik për ta përdorur, sepse duhet ta përdorim. Kështu që e ndjekim dhe rikthehemi. Bizelia është një bimë barishtore një vjeçare e familjes së bishtajoreve. Bizelet gjejnë kushte të përshtatshme, klimatiko-toksore në vendin ton, prandaj edhe ka një përhapje të gjerë. Përdorimi i madh dhe përhapja në masë e bizeles si ushqim shpjegohet në radhë të parë me vlerën e madhe ushqimore dhe dietike të saj. Bizelia është nga kulturat e para të mbjella nga njeriu mijëra vjet më parë. Ato janë shfrytzuar si ushqim që në lashtësi nga egjiptianët, grekët dhe romakët. Është e pasur me proteina edhe me sheqerna. Përmban kripra minerale të rëndësishme si potas, hekur, jod, nikel, fosfor e të tjera. Gjithashtu, ajo është e pasur dhe me vitaminat C, E, A, B1, B2 dhe në sasira të vogla me vitaminat të tjera. Nga farat e thara të bizeleve mund të përgatitet edhe miell, i cili shërben si ushqim shumë i mirë dietik. Ajo mund të krahasohet me mishin në drejtimin e sasisë së proteinave. Rreth 1 kg bizele të freskëta japin 1010 kalori, ndërsa 1 kg të thata 3490 kalori. Bizelet janë të mbushura me përbërës të rëndësishëm për shëndetin. Bizelet kanë gjetur edhe një përdorim shumë të gjerë në mjekësinë popullore, sidomos për ushqim dietik. Këshillohet që ata që vuajnë nga ulçera, si dhe nga sëmundjet e veshkave, duhet ta përdorin bizelet me masë, pasi ajo tretet me vështirësi dhe përmban kripra të kalciumit. Lëngu i bizeles së zjerë mund të përdoret si një ushqim shumë i mirë nga ata që vuajnë nga sëmundjet e stomakut. Ky lëng jo vetëm që ka veti dezinfektuese, por edhe forcon organizmin. Bizelet përmbajnë fitoestrogen, substancën ngjashme me estrogenin, hormonin femëror. Për këtë arsye, mund të jenë aleate të vlefshme kundër simptomave të menopauzës. Bizelet janë përdorur në kuzhinë, por edhe në kozmetik, ku janë përdorur në përgatitjen e maskave dhe tonifikimin e lëkurës. Është e njohur vlera bizeles si penguese e formimit të toksinave në organizëm. Rekomandohet veçanërisht për anemikët si dhe për ata të cilët kanë një organizëm të dobësuar. Konsumimi i rregullt i përbërësve antioksidantë ndihmon në parandalimin e stresit kronik. Bizelet gjithashtu ndihmojnë duke mbajtur nivelin e sheqerit në gjak nën kontroll dhe mbi të gjitha parandalojnë diabetin. Ha? Do të konsumoni tani pafund bizelen, pas edhe klipit që ndoqët, që ju informojnë mbi vlerat ushqyese që ka si produkt. Provojeni, shijojeni sepse është shumë e mirë. Tani ne vijojmë me recetën e dytë. Zonja Vjollca po pret filetën e pulës, e cila është skuqur goxha, po mos harroni që do marrni zierje, ëh. Do marrni zierje, nuk është shtekur plotësisht. Jo, ne kemi dhënë vetëm një faqe. Po do marrni zierjen mbasi unë të kaloj supën në blender. Po. Sigurisht. Ndërkohë, ne recetën e parë kemi në furrë akoma. Tani mund ta zbulosh një çik pia për recetën e parë. Këtë po mendonja. Edhe ta shikosh është fryrë ndonjë çik apo jo. Gjithmonë prerja bëhet në drejtim të kundër të fijeve, ha? Është fryrë, është fryrë, sa është fryrë? Si sa është fryrë mbyllet ti atë? Po fryrë, tani unë çita nxjerr këtë. Ose jam nuk do të dorë. Ja, fund ta shikoje ti, për të tjerët duhet të jetë surprizë. Ja, po ta tregoj. S'mbaj gjë fshehur në shikuesit. Jo, fshehur, surpriza, ajo do dalin në tavolinë. A e zëjtë shkëllqyrë, po lëre. Pula do zje akoma, se nuk ka përfunduar gatimi i pulës. Se e kemi qimë me rak të pjesën, që t'ja u theksojmë. Jo, ashtu duhet jetë për gjithë, jo vetëm për mua. More, ne për vetën dohën, pa, të tjërët. Pa. Pasaj publiku e bën diferencën vetë. Shumë mirë. Do zje i prapë, do e hedhin prapë në gatim, mishin e pulës, kështu që vazhdoni, gatuani gjëra të shishme dhe të mira. Kjo po zije, no? Po, ajo po zije. Po, po merr val. Po valon, ma e mua të ti, lëre dhe pirunin, aty, opa. Shumë mirë. Ne vendosim të... Në qofë se nuk do 10 minuta, në qekë më pak. Dok aroma e koprës me nane gjikun... është... Aq speciale, sa se ke i den tani, po zjen mirë dhe kështu do të zi. Si bëjnë shefat, si bëjnë shefat. Shefat bëjnë kështu. A shu bëjnë shefat? Po, po kështu, kështu, ta shohen pak edhe publiku, ha, falem derit. Kështu. Ok, që marrin aroma.
E sa do të shkon të ty? Shef? Ngrënës, po. Ngrënës, po shkon e më vjen. Si pozicion. Shumë mirë. Rikthejmë dhe njerë në vëmëndi recetën e dytë duke ju siel në ekran eksaktësisht. Sa të mirë jeni kur doni. Të gjithë përbërësit të cilët kemi përdorë në supën e bizeleve me gjoks pullet që përbëjmë. Pra sot kemi vendosur të bëjmë gjërat të thjeshta, të lehta. Kemi përdorur për të supë një gjoks pulle, të cilin e kemi skuqur pak dhe do të kalojmë në procesin e zjerjes. Gjoks i pullës që kemi përdorur ne është diku tek 250 gram. Pra vetëm një gjoks pulle i prerë në dysh edhe kaq. Pas e keni marinuar, mos e harroni faktin e marinimit se është shumë i rëndësishëm për shijen. Ndërkohë, për të realizuar këtë supë, kemi përdorur dhe një qep, një kokër qep, faleminderit, një tufë erzash, 60 gram gjalp, 500 gram bizele, 750 ml lëng pule, 7 gjethe nenexhik, 120 ml ajk qumshti ose pana, siç do përdorim ne, një majë me sheqer, një majë luge me sheqer dhe kripë e piper. Faleminderit, faleminderit, faleminderit për ndihmën që na jepni. Tani, kjo po shfryn nga gjitha anët. Edhe në qik donë të kjo sa ko kemi në? Ja të ma thonë, djemë të regjis, kolegët të regjis, se sa minuta kemi në dispozicion për të përfunduar. Se është puna që të japim dhe valën me mishin. Da doja tani nësë është e mundë, se të më ndimonit shumë. 12 minuta, falem djerit. Kemi ko edhe 12 minuta. Ndërko, jemi që jemi dhe po presim që të zhjetë, javim një klip tjetër? Se e përmundëm në regjikun në. Për anë i gjiko ka vlerat fantastike. E di. Së është vetëm një, thjesht një erëz. Po, po, unë e pi dhe si qaj shumë në anë i gjiko. Êshtë jash zakonë shumë dhe ka efekte të mrekullueshme. Për ata që buen nga rematizme, është ndimës. Nuk mund të them të shëron, po. Për qëruar vrap të doktori, por... Gjithmonë. Bajeni mund këtë, e hapik si teme dhe doja të theksoja pak të pjesën se zonja Vjoca bërë shumë mirë në fakt. Mjekësia alternative edhe nga mjekë alternativ që unë i njo prej punës time të më pashme, i njo shumicën prej tyre dhe e di shumë mirë se qëfar punët të mrekullueshme bëjnë, ka shumë të mirë në Shqipëri, por të gjithë nuk e trompetojnë me të madhe ata që janë prej vërteti mjekë alternative, jo ata mashtruksit. Nuk e trompetojnë asnjëherë faktin që mund të shërohen sëmundje vetëm me bimedicinale. Ato janë një suport jashtëzakonshëm, shkojnë krahas me njëra tjetrën, por asnjëherë, asnjëherë më besoni, nuk shëroheni. Pra ose të paktën për një patologji shumë të thjeshtë do një kohë jashtëzakonisht shumë të gjatë. Gjatë. Kështu që vrapte doktorri gjithmonë, aman. Shërimin e keni vetë tek doktorri. Atje është vendi, tek mjeku. Pastaj mjekësia alternative. Është kujdes. Është, jo, është i suport, të ndihmon. Është kujdes, është ndihmës, është qetësues për por jo se i vëvullon shëndetit tonë. Pra, me që përmendi zonja Vjollca, reumatizmën nuk ja u heq nenexhiku, ja u heq mjeku, doktori me anë të terapive të ndryshme. Nenexhiku apo hislat, me që përmendim dhe hithrat, hislat si quhen jargon, ju ndihmojnë, ju japin një ndihmë shumë të mirë, por nuk ju shërojnë. Edhe që mos ta zgjas shumë, ndjekim klipin e nenexhikut, pastaj rikthehemi. Ndërkohë kaloj supën. Blender, po, po. Nenexhiku është një bimë e njohur për rëvetit e saj dobipruese në organizëm që në kohë të lashta. Shumë kultura dhe tradita populore i dedikojnë atij vërtyte qetësuese, kundër kollës, kundër dhimbjeve dhe afrodiziak. Në thelb, nenexhiku konsiderohet i tillë fal vetive shëruese të vajit të tij esencial, por edhe fal përbërësve si mentoli, 42%, monoterpeni, sesquiterpeni, tanina, flavonoidet, aziti ursolik dhe oleanolik. Nenexhiku i pranishëm në natyrë në lloje të ndryshme, është i njohur kryesisht si kurim natyral për shqetësimet e aparatit tretës dhe vetitë e tij antispazmike, stomatike, antiinflamatore. Mund të përdoret edhe për të kuruar sëmundje infektive që nuk kanë nevojë për antibiotik, si koliti, cistiti i lehtë, kolla e të tjerë. Nenexhiku është i dobishëm për stomakun dhe ulçrën, përveç se përdoret si dezinfektues për faringit, bronkit dhe astm. Mentoli mendohet që kryen një veprim stimulues mbi oreksin, duke shtuar sekrecionet dhe fluksin e lëngjeve në stomak. Shumë i përdorur është edhe çaji i nenexhikut, jo vetëm si pije ngrohtë karakteristike e vendeve arabe, por edhe për gargare dezinfektuese për gojën dhe grykën, larje të fytyrës për të luftuar yndyrën e lëkurës. Esenca e nenexhikut bashkë me sodën e bukës dhe kalciumin përdoren për të përgatitur pastën e dhëmbëve. Vetitë e nenexhikut
shfrytëzohen edhe për përdorime ushqimore, në veçanti për të aromatizuar pjatancat e salatave, por edhe për prodhime të ëmbla, për pije dhe likere. Mirë, tani do shtojmë panën. I kam prerë një dy gjethe vetëm me numër, nane xhik. Nane xhik, okay. Po. Donë se nane xhiku është edhe pjesë përbërëse e recetës. E recetës. Unë nuk kam hedhur që një zetë, gjysmën, bosh, mjaftushën. Se po jo, pa mera. Dhe e të razojmë, pas e kemi kaluar në blender, pra edhe bizeret. Më bëjë këshu më mirë drejtë, se po bëjë shpis, këshu. Qëtë përzijet, bravo, iku, mbaroj. Shumë falim deri. Ka që ishte. E një picet aty. Ska po përmja, se më regullojnë me një herë. Voila! Dhe, tani e vëm supën, e ullim që temperaturën. Po? Jo, në maksimum. Hedhim komplet sopat e pullës. Dhe japim një valë. Sigurisht. Tani, unë e di që me erëzat kemi përfunduar shu që t'i largoj, bashkë me kripën. Po, apo jo? Lëri këshu dyja se helbete, do të hedhim copat e bukës në i dekor dhe okej, shumë i rate, për kalë këtë se do të hedhim. Piper nuk kam hedhur fare. Do i hedhim? Ta kam lënë ty në dorat, punë. Da që hedhim, da shumë si hedhim. Një, dy. Po, si që pëthuti për grafikën që fiksohet, dhe në visat e fiksojnë që duhet hedhur. Duhet hedhur piper, pa tjetër. Pastaj se cila e ka në preferencat e veta. E bojnë vetë. Supa. Dhe për 5 minuta është. Asaj mi e ka dalë ajo. Êshtë gati. Ajo është një sup e shëndetshme njëherë, kjo është kryefjala. Sepse ka në përbërjet e saj produktet të cilat janë shumë të mira. Dhe janë të shëndetshme. Ndërko, sigurisht që supa do servire vetëm pas pak, pas i të marrë dhe një valë. I kemi hedhur mishin dhe unë dua që të rishikojmë edhe njëherë grafikën dhe bashkë me grafikën të ju të regojmë atë të qëfar kemi bërë bashkë pëzohin vjolca. Përsa i përket recetës së dytë saj supe me bizele. Ndërko, supa me bizele që ne kemi vendosur për të zirë, është në procesin e gatimit. Nuk ka përfunduar akoma, do da servirin pastaj me pak buk të theku që kemi këtu. Dhe ndo një erë se mund të jashtojmë më shumë për dekor. Ndonë se bronda i ka të dyja erëza që shikoni në ekran. Edhe në legjikun, por edhe koprën. Do të servirim në një pjatë të tilë. Supa. Po. Do të hedhë një syje edhe recetës parë. Do dhe pak kjo. Do dhe pak kam përshqipën. Do. Do, do, ti, do. Si ka që në e ka nga qiljetës. Sepse ne po respektojmë temperaturën 190, nuk duham që të bëjmë këshu pelivan liqe, se ne mund të japim një ngjyrë, ajo për momentin nuk serviret se duhet të ftohet. Duhet të ftohet. Ndryshe do të dilin kubikët e... E bukës. Jo, jo. Harroje buka. Po kujtë? Kubikët e proshutës. A, po, harroje proshutës. Ndërsa, kur ftohen, ato fiksohen. Gjithë e mjë mjë. E pasaj du të pritet si fetat e bukës, dhe jo më të trasha se fetat e bukës. Ju da shikoni edhe kur ta servirim në rjetet sociale, do më thëmë një gisht, feta tolla. Ha, dy feta, aji që do t'haj. Po. Por, racioni është dy feta tolla, një qa feta domate, mund t'i vendosë është dhe një qik salat aty. O, lecova diku, me kujtove, me që kemi edhe pak kodë, bëjmë pak mua vetë. Po. Lecova diku që domatja nuk ku dash ka konsumuar esë. Po. Domatja ka aciditet. Aciditet të larë. Po, të vërtet. Unë i kam dashur shumë domatet. Po pse i ke dashur? I dua, dhe i dua. Dhe i kam dashur dikur, madje nuk e di se ku po e diskutoja. Ato domatet e gjyshes të ndë, e? Ti kam thënë, e? Gjashe. Kam grëndo në shumë domatet. I kam thënë. Kam jetuar në kukës dhe një fshat të kukësit në kolsh bëshin domatet të cila. Shumë që janë të gjatat. A, jo të gjata, jo. Domatet, këshu, domatet. Zëmërkau! Tur, tur, domate mrekullueshme. O, zot. Unë futesha në arë që ta dini ju, për kam qeni vogël. Dhe të mdhaja bio, jo të mdhaja këshu me kimikate. Dëshira më e madhe që unë kisha ku shkoja në fshat, tek gjyshrit, ishte që të shkoja dhe kishim një arë, kishim shumë arë, apo një nga këto parcelat ishte me këto domate italiane, duke quen, që janë qësit këshu të gjata. Kanë e imërin e tyre, po nuk përmë kujtohet. Nuk përmë kujtohet asë mua emër, për s'ka rëndësia, kuptojnë vetë njerëzit, janë qik të gjata dhe ishin natyral dhe bio. Është loj varjetes, po. Dhe ishte aroma e tyre, pra. Sa shkoja, aty kishin një aromë.
Ato e kanë dhe pak lëkurën në joshën të hollë. Po, ku pyes ja unë aty pra, për lëkurën. Dhe kryesisht, ajo lloj domate është për gatim. Ajo është për gatim, a? Në fakt, ato e hasim tek disa prej produkteve që janë të konservuara, të plota. Ajo lloj domate, pa. Ajo lloj varjete, ka pak fare, dhe farat i ka të vogla, dhe ka tull, shumë tull. Shumë dhe lëkurën nuk e ka pak. E ka pak të fort, po... Kurse këto lloj domate, kur e dini... Po them unë nga... Jo, këto po. Nga kolshi. Janë super. Këto janë high class. Oho. Që ti hante... Mbreti. Do t'i mbetë që më mbja. Shiko, nëse në shpi të këgjyshit, të nëse bojmë shumë kalamaj, nuk më gjerin mua, thoni, ua, Albani, ku është Albani? E dini, nuk shetsoheshin fare se e dini se ku isha. Isha tish në arë. Domate, që mua po të më dishin domate dhe djallë, dhe të më dishin mish në hedhe ato domate me djallë. Unë vazhdoj të apë këtë sjedhje. Vazhdoj akoma të apë këtë sjedhje. Mirë. Shiko si u lip tani, ha? Është lidhë pa tjetër, pa. Ka marrë valë. Duhet të dojmë servirin, si e në keqë. Kam bi 5 minuta që mishi ishte jo përfundimisht i gatuar. Po? Por, ja, me këtë minutash se u prej shumë hollë, dhe me këtë minutash që mjaftoj për të marrë këtë valë, se që shikoni, është zjerë plotësisht, se bëtë fjalë për mishpure, i prerë hollë në po, vetim të kundër të fijeve. Është një produkt i cili bëtë nuk javëm këshu këtë, se ka një qik krem pana dhe rezikojmë që është bërë shkëllqyshëm, ju garantoj për shijen, as nuk diskutohet. Shijen e marun për si për. Pastaj, unë bon zjerë edhe, ritëm që ta edhe recetën e parë. Përfunduar pa përfunduar. Në... Dhe recetës e parë, njësoj si keku, ne mund t'i bëjmë atë provën që të vendosim një stikadent, nëse stikadenti nuk deli pastër plotësisht, atëherë... Të përvojmë një po, mua me sy më duke që së shpërë. Jo, doli pastër, po kjo deri sa të marri një ngjyrë të kuqërrem, si buka. Po? Ja, shiko, ju e shikoni vetë që stikadenti nuk është lyer fare, ja, këtu që është ersirë, nuk është lyer fare. Aha. Mirë, okej. Ja, ja, do një qikë të... Ja, përdro. Ja. Do edhe një 5 minut. Edhe një minut, maksimum. Por, unë për vete, do t'a lia 10, deri sa kjo tani të marri një ngjyrë... E di që keni? Pak më të errët. Lini 5 minuta dhe 2 minut që në fundit... Lërë një furë. Përveç të lërë një fund, dizë një atë ventilimin, që te kapi që këtë pjesën, si për që të ersohet pak. Zonja vëtë sa ka shumë qefa të ventilimin, po të ndrimon dhe njerë. Unë i dua pa ventilim. Mirë, jemi në fund, ju rikujtoj... Sepse, po? A i ventilimin do njerë është si... Unë edhe kur është ngjyra me ventilime, kuptoj. Po mi tani. Dekord? Ca sekrete ti i di, po ne nuk i di. Ka receta që e duan atë ventilimin, por në rastin konkret, unë duaj që tjetë sa më e pjekur mirë. E servirim, zonja Vjolca, edhe supën, sepse duhet të mbyllim? Po, ja, supën e mbarove, unë ja. Edhe një gjysë garuzhje. Edhe një gjysë garuzhje. Edhe ca kubik buke aty sipër. Mos harroni që të gjitha recetat e zonjës Vjolca mund t'i gjeni me një klik tek shqiptarja.com, në YouTube mund t'i gjeni tek Rezedielli, dhe sigurisht në... rrjetet tona sociale, në Facebook, në Instagram, mund t'i gjeni gjatë gjithë kohës të shfaqura me foto, video dhe procesin e gatimit, gjithë shka që farë duhet për të realizuar këto receta që zonja Vjolca i sjell çdo ditë në emisionin tonë. Dukën e kam pjekur, e kam pjekur. Pjek. Okay. E kam shumë fare pak gjallë dhe i kam hedhë dhe pak fare rigon. Shkon të buka e pjekur po, me një qëtë rigon. Ja, kaq. Po. Ja, pa jetë. Ja, dhe një këshu për... Albani e për një për këshu, ha. Kaq. Erza, mësë shto më, kam për shtypen unë. Unë? Do t'i hidhja. Ti? Unë. Më du t'a mbyllë. Pak parmigjan, ose një qik, fare... Baj u liri. Bëj një zjedhën si pas dëshirës tuaj. Zonja Vjolca, të lumë shindë duen. Falim derit. Dhe do shihemi sërish nesër me të tjera receta të shkëllqyera nga duart e tua. Ndërkohë, në këtë momente ne do bëjmë një pauzë, një shkëputje, pasaj... Dhe mos harroni se këto të dyja shkojnë shumë me njëra tjetër. Absolutisht. Nëse nuk i keni bërë mëngjes. Ju ka të prunoj të sotë. Pa tjetër. Vetëm pas pak do jemi sërish të bashku, duke qenë se dita është fantastike, e mrekullueshme dhe shumë e bukur, kemi shfrytzuar natyrën që kemi dhe fatin të kemi pranë studioveve tona. Kështu që vetëm pas pak do jemi sërish bashk. Publicitet.